74 të arrestuar në Korç, Durrës, Elbasan, Fier e Vlorë, në kuadrë të mega operacionit të koduar Tempulli, u njohën në masën e sigurisë nga togat e zeza, shumica prej të cileve u lanë në burg. Në Vlorë ishin 18 persona të arrestuar, në Korç 16, në Durrës 30, në Fier 4 dhe në Elbasan 7, mes të cileve edhe efektivi i policisë Emir Hysa, që u njohën në masën e sigurisë. Nga mega operacioni policor i koduar Tempulli në të gjithë vendin, u ekzekutuan 216 masa sigurie dhe u arrestuan në flagrans 30 persona. Gjatë këtij mega operacioni, si rezultati kontrolleve në banesa dhe në mjedise të tjera, janë sekuestruar 13 armë zjarri, 2 kalashnikov, 10 pistoleta dhe një pushk, 5 armë gjau sportive, një elektroshok, 8 armë të ftohta, thika doreza metalike, 134.5 kg kanabis, 364 fara kanabisi, 1.2 kg kokainë, mira doza kanabisi, kokainë dhe heroine, tableta ekstazi, sasi të drogave sintetike, 23 peshore elektronike, 3 mjete për proponimin dhe ndajnë e lëndove narkotike në doza. Po ashtu, janë sekuestruar 225 celular, 35 automjete, 1.801.000 lektorin, 38.825 euro, 6.100 pound dhe 1.100 dolar. Gjithashtu, policia thanë se janë sekuestruar 4 automjete, 12 targa, pajisje si të policisë dhe dokumente të falsifikuara.